Mbetjet spitalore në qytetin e Gjirokastrës depozitojnë ambient të hapur shumë pranë banesave dhe rinë për ditë të tëra pa u grumbulluar në vendet përkatëse. Ndërkohë që në një kohë pandemie, kjo përbën rrezik për shëndetin e qytetarëve. Mbetjet spitalore në Gjirokastër depozitojnë në një ambient të hapur, fare pranë spitalit rajonal Omernishani, ku infeksionet apo sëmundjet e ndryshme janë lehtësisht të përhapshme. Kjo situatë ka qenë gjithnjë një shqetësim dhe sidomos për banorët e lagjeve pranë spitalit, por edhe për pacientët që marrin shërbimin shëndetësor pranë këtij institucioni, të cilëve u duhet të përballen me një vatër shpërndarje e infeksionesh, siç është ky grumbull mbetjesh ku mund të gjesh mbetje serumi, tampon, shiringa dhe të tjera mbetje të rrezikshme që janë burim infeksionesh për jetën e qytetarëve. Në një kohë kur rastet e prekura me COVID po shtohen ditaditës, sidomos në qytetin e Gjirokastrës, autoritetet e spitalit në vend që të marrin masa për shmangjen e përhapjes së pandemisë, ndotin ambientin me elemente për të rrezikshëm për jetën e banorëve.